Shqiptarët renditen të dytët pas rumunëve për numrin më të lartë të komuniteteve të huaja që jetojnë në Itali sipas Eurostat. Janë 557.000 persona të lindur fizikisht në Shqipëri, pavarësisht se çfarë shtetësie kanë, që janë të regjistruar në Itali për vitin 2024. Në krahasim me një vit më parë, numri i personave të lindur në Shqipëri që jetojnë në Itali është rritur me rreth 20.000. Të lindurit në Shqipëri përbëjnë 8.3% të komunitetit të huaj në Itali. Në vend të parë janë të lindurit në Rumani, që janë rreth 900.000 persona. Një pjesë e shtetasve shqiptarë të lindur në Shqipëri janë bërë tashmë shtetas italian. Edhe në tjetër e Eurostat për personat me shtetësi shqiptare është 419.000, që tregon personat e lindur në Shqipëri që nuk e kanë ndryshuar shtetësinë. Personat të lindur jashtë Shqipërisë, por me shtetësi shqiptare, emigrantë që jetojnë jashtë dhe nuk janë naturalizuar në vendin pritës. Diferenca mes tyre është rreth 141.000 persona. Italia është shteti i vetëm që sipas Eurostat rezulton të ketë shtetas shqiptar në tabelën ku jepen 5 shtetet kryesore sipas shtetësisë dhe vendit të lindjes së popullsisë së huaj të lindur jashtë vendit. Ndërkohë, mungojnë të dhënat për Greqinë, ku gjithashtu ka një komunitet të lartë shqiptarësh. Nuk ka të dhëna as për Gjermaninë, Francën dhe Spanjën. Nga shtetet e tjera ku ka të dhëna, në Belgjik ka 15.6 mijë persona të lindur në Shqipëri, në Suedi rreth 10.4 mijë, në Austri rreth 7 mijë, në Holandë rreth 4 mijë dhe në Turqi rreth 3.5 mijë. Në Sloveni, Kosova rezulton komuniteti katërt më i madh i të huajve, me rreth 30.000 shtetas të lindur në Kosovë.